Mbrëm rreth orës 21:15 minuta, pjesëtarët e policisë nga stacioni policor Tetov kanë privuar nga liria 58-vjeçarin të zë nga fshati Leshk dhe i njëjti është mbajtur në stacion për procedurë të mëtutjeshme për shkak se rreth orës 20:40 minuta në rrugën Vidoja Smilevski-Bato është sjellë në mënyrë të pahishme dhe agresive kundrejt pjesëtarëve të policisë. Pas dokumentimit të rastit dhe zbardhjes së plotë të tij do të pasojë edhe padia adekuate. Dje në periudhën rreth orës 11 deri në orën 12:45 minuta, pas planit paraprakisht të përgatitur nga njësiti për krime ekonomike, të cilët në bashkëveprim me pjesëtarët e policisë nga stacioni policor Tetov, inspektorat nga direksioni për të ardhurat publike Tetov dhe inspektorati i tregut Tetov në rrugën Iliria në Tetov, kanë kryer aksion kontrollues në dy shitore për prodhimet e tekstilit, njëri në pronë të AD 47 vjeç dhe tjetri pronë në BR 30 vjeç, të dy nga Tetova. Gjatë kontrollit të zgjetur dhe me vërtetim janë marrë sasi të mallit si materiale tekstile dhe veshmbathje të brendeve të njohura, në kundërshtim me nenin 285 nga Kodi Penal, shkelje e të drejtave të pronësisë industriale dhe përdorim ilegali i emrit të brendit. Pas dokumentimit të plotë rasti do të pasojnë edhe parashtresa adekuate. Mbrëm 18-vjeçarja K.A. nga Tetova ka denoncuar se ëma e saj rreth orës 21:30 minuta në rrugën Boris Kidriç në Tetov, dy persona e kanë sulmuar fizikisht dhe ja kanë marrë celularët. Lidhur me rastin, është arrestuar 42-vjeçari Z.M. nga Tetova. Sot në orët e para të mëngjesit në stacionin policor të Gostivarit, 18-vjeçarja Sh.J. nga fshati Gjepqisht Tetovës ka denoncuar se në Gostivar ka qenë sulmuar fizikisht nga tre persona të panjohur. Dje është denoncuar se në rrugën Ivo Lola Ribar në Tetov ka qenë një person i lënduar i cili qëndronte i shtrirë në rrugë, ku nga ekipa e ndihmës së shpejtë, personi është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës. Pjesëtarët e policisë kanë dalë në vendin e gjarjes dhe është konstatuar se bëhet fjalë për 42-vjeçarin GR nga Tetova, i cili gjatë bisedës me pjesëtarët e policisë ka deklaruar se ka qenë i sulmuar nga tre persona të panjohur. Merren të gjitha masat për zbardhjen e plotë rastit.